Me i punësu, me ba art, me i vu në skenë, me ba recitime, me ba mini drama, me ba pantomima me ta, do thotë se ti nuk lën gjë pa ba, pra, që do t'i bash? Absolutisht. Ne do të tash në të ardhmen, pa bëj me humor këtë, mund t'i bëjmë anëtar të këshillit bashkiak. Pse? Po, absolutisht, jo po absolutisht. Shoqëria jonë duhet përgatitet dhe duhet të jetë e ndërgjegjshme që të jenë edhe në vendimmarrës. Bardhyl Kospiri që e përshëndes. Po, Bardhyl që ka qenë ishte zëvendësministër, po me karrocë, shumë ide e bukur, shumë e mirë. Ishte një president amerikan në karrocë. Po. Kështu që ne duhet të po, duhet t'i trajtojmë si çdo njërin prej nesh. Bile bile duhet t'i si që t'i diskriminojmë pozitivisht, pozitivisht. Pra, nëse Këshilli Bashkiak ka 60 vende, ne duhet t'i rezervojmë 2-3 vende për këtë kategori. Po. Sepse ty kanë aty Arditi, po marrë se ku diun, nuk po du me i përmend tash projektet tonë, po të tjerëve, ku diun, Madonina, Nan Tereza, kushdo që punon me këtë kategori, duhet përzgjedhë një person që mund të jetë sepse ty kanë atje, ai kujdeset më mirë. Jo, po ne kemi qenë me hy vetë atje, se i bëjmë se anëtar këshilli ke parasysh. Po. I shoh nëpër zona të tjera. Në një si ka lek shumë, në një si ka në biznes. Po, trombës nuk i bie dot.